اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العليم الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله الثناء الحسن. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله، إمام المرسلين وخاتم النبيين وصفوة خلق الله أجمعين. نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والداعين بدعوته والعاملين بسنته بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Gjithë falëndërimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut Xhella Xhelaluhu, vetëm ato e falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, kurse salavatet dhe selamet nga thellësia e zemrës tonë i adërgojmë të dashmurit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër musliman, fillimisht falenderojmë Allahun Xhella Xhelaluhu për mirësitë e tij, begatitë e tij, dhuntitë e tij që na i ka dhuruar, nderin e tij që na ka nderuar e që na ka mundësuar që përsëri të tubohemi në këtë xhami, në këtë shtëpi të Allahut Xhella Xhelaluhu, ku pas një kohë të cilën kemi ndaluar dhe kemi stopuar me ligjërata dhe derse tonë në këtë xhami, falenderojmë Allahun Xhella Xhelaluhu që ja sot përsëri na ka mundësuar që të rikthehemi inshallah me ligjëratat tona të ditës së shtunë pas namazit të yatsis në xhamin tonë, ku lutim Allahun Xhella Xhelaluhu që Allahu Dhul Xhelal të na dhuron bereqet, të na jep suksesin dhe Allahu Xhella Xhelaluhu të na dhuron mirësi. Dhe lus Allahun Xhella Xhelaluhu që Allahu Dhul Xhelal kësaj xhamie t'i jashton bereqetin dhe Allahu Xhella Xhelaluhu ta ruan xhamatin e kësaj xhamie. Së dyti, o vëllezër, lus Allahun Xhella Xhelaluhu që Allahu Dhul Xhelal juve të gjithë të cilët jeni të buar, si vëllezër dhe motra të cilët keni ndarë kohë që ju sot të merrni pjesë në këtë tubimin ton, lus Allahun Xhella Xhelaluhu që Allahu Dhul Xhelal t'ju shpërblen me të mirat e tij ashtu siç din ai, dhe Allahu Xhella Xhelaluhu t'ja u shumëfishon shpërblimin. O vëllezër, padyshim se vlerat dhe virtytet me të cilët njerëzit lavdrohen dhe mburren me ta janë të shumta dhe janë të lloj-llojshme. Çdo njeri ai ka qef dhe ka dëshirë që ai të mburret dhe të lavdrohet me diçka të mirë që ai e posedon. Çdo njeri lavdrohet dhe mburret të tjerët me ndonjë vlerë, me ndonjë virtyt që ai e posedon. Dhe se këto janë të njohura, thuajse është si cilësi dhe karakteristikë çdo njeriu, që ai me ato të cilën e posedon, ai mburret dhe ai livdrohet me to. Mirë po, ka një ndër vlerat më të mëdhaja, e cila është më kulminante dhe më e plotësuar prej gjitha virtyteve dhe vlerave, e cila është një ndër më të ngriturat edhe më të çmuarat, me të cilën nëse njeriu e posedon ato, e shoqëron ato, ajo me të vërtet i jep nderë, stoli dhe i jep lartësi edhe falënderim ai i cili merret me to.
dhe se pa dyshim, ajo është dituria dhe shkenca. Dituria për të cilën njeriu përpjeket për ta mësuar ato. Një dituri e dobishme, me të vërtetë se është një ndër vlerat më të mëdhaja dhe virtytet më madhore dhe më të plotësuara për të cilën me to njeriu lavdrohet dhe mburret. Edhe kushdo i cili angazhohet për të mësuar diçka dhe për të marrë dituri, pa dyshim se ajo dituri ato në jetën e përditshme të ti, ka me engritur dhe me evlerësuar dhe me i dhon ati pozit të lartë. Dhe subhanallahu është e vërtet, fjallën të cilën e tha poeti i shquar arab Ebul Eswed ed-Dueli, tha el ilmu zeinun wa të shërifun li sahibihi, dituria është stoli dhe është nderë dhe vlerë dhe respekt për pronarin e saj ai i cili merret me dituri. Kushdo i cili shton rëndësi dituris, me të vërtetë se ajo i shton dhe vlerë dhe ati i cili është angazhuar. Mirë po, për fat të keq, edhe pse dituria si dituri, e ilmi si ilëm, ka kitë pozit, edhe ka kitë nderë, edhe ka kitë vlerë, për fat të keq, i gjenin njerëzit më të pakt të cilët janë pronarët e saj. Pronarët e dituris janë ata të cilët njehen me numra, të pakët, dhe ato të cilët janë të drejtuar për në dituri, ala dhe më pak, ende më pak, ato i cilët i qëndërojnë dituris, ende dhe shumë më pak. Valla thua u lezër, pse kështu? Për arsye se është një çështje shumë e çmuar, që nuk angazhohet me ta, vetëm se ato të cilën Allahu Xhele Xhelaluhu vlerë i ka dhuruar ati, edhe e ka zgjedhur për të i dhuruar dituri. Dhe jo rastësisht, sonte të këtu ju të cilët jeni prezent. A thua, është jo rastësisht vetëm të prezentojsh për të marrë dituri në ders, apo është caktimi Allahu Xhele Xhelaluhu dhe vlerë dhe nderë me ta mundësuar Allahu Xhele Xhelaluhu që ti të prezentojsh në një mexhlis, në një tubim të dituris, e ti të marrish diçka nga ajo, edhe pastaj të ngresh vlerën tënde. Kjo është vlerë e Allahu Xhele Xhelaluhu, që nuk ja ka dhuruar se cilit, edhe këtë nderë nuk e ka si cili. Për fat të keq e gjenë që ato të këthyerit për në dituri, edhe ato të cilët angazhohen me ta, janë të pakët. Në çdo sferë dhe në çdo lëmi, jo vetëm në anën e diturisë e cila është fetare, po dhe në ato të cilët janë shkencora dhe të tjera. Nëse merr anën e mësimit në shkolla, klasat janë të mbushura me nxënës. Mirë po, sa prej tyre dalin me rezultat, me dituri të dobishme të cilët kanë arritur rezultat? Një numër i pakët apo? Sa prej nxënësve të dituris me të cilët angazhohen me një deg, për shembull nëse është ana e mjekësis, nëse shkon në fakultetin e mjekësis, e shef se klasat janë të mbushura, por rezultati në fund nuk ka arrin që të përgëzon ato, vetëm se një numër i pakët. Në anën e inxhinierisë, një numër i pakët në fund, kurse në fillim një turbë e madhe e njerëzve që kanë dëshirë të arrijnë ato. Kurse në fund e arrin një numër i pakët i tyre. Në anën e mësimit të fesë, e cila është dituria më e lartë dhe më e dobishme dhe më me vlerë, e cila të jep vlerën këtë botë dhe në botën tjetër, është mësimi i fejës Allahut Xhele Xhelaluhu. Të interesohesh dhe të dish
për fenë tonë dhe që Allahu Gjellë Gjellalu të ka zgjedhur dhe të ka prositur me ta. E atëherë e gjenë numri më i pakët dhe më interesuar për të mësuar fenë Allahu Gjellë Gjellalu e gjenë në tubimet e mësimit të diturisë së fesë. Për fat të keqë, nëse hapet në fillim, numëri madhë për me mësuar, apo, në derset e hoxhallarëve dhe mësimit e hoxhallarëve, gjenë gjemat ndoshta në fillim shumë, pastaj duke u neglizhuar dhe duke u larguar për fundimi dhe lipakët. Nëse vjen muaj Ramazanit, e shef se ditët e para të gjithë dëshirojnë që të arrinë shpërblimë, apo, edhe vlerë, edhe ato mundohen dhe përpjekjen dhe dëshirojnë për një ditë, 2-3 dhe pastaj zbehen. Nëse jep mësimin e lajmërimit të fesë Allahu Xhelel Xhelaluhu për me mësuar fjalën e Allahu Xhelel Xhelaluhu në fillim të interesuar bëllë, mirë po pastaj duke u zbehur dhe duke u apatit dhe bjen interesi i muslimanëve. Nëse nuk është, ankesat janë shumë të mëdhaja, por nëse caktohet mësimi për me mësuar, një interes i madh në fillim, pastaj njerëzit largohen prej saj. Nuk ka Kur'an kush na mëson. Kur caktohet për me mësuar, thuj se interes shumë pak. Një ditë, dy, tretën, pse largohen kështu? Për arsye se e shese çështja e diturisë don përpjekje. Për me marr pak dituri, don udhëzim, edhe don frymëzim, edhe don durim që ti të i durosh asaj. Ja për me ardhur sonte këtu, keni lënë diçka nga koha juaj e çmuar apo? Edhe të ndonjë xhami tjetër, ndonjë hosh tjetër kështu me radhë, secili për me shkuar në ndonjë ders, në ndonjë ligjerat, ai lën diçka nga koha e tij e shtrenjtë për me prezentuar në ta dhe ka do kohë, e pastaj kur del nga mexhlisi, del me diçka të dobishme. Ke kush ke? Një fjalë të Allahu Xhelel Xhelaluhu nuk i ngel pa e mësuar. Ndonjë hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk i ngel pa e ndëgjuar. E kjo është vlerë o vëllezër, për të cilën për dituri, fjalët e para të shpalljes të cilët trokitën veshin e të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishin për dituri. E dini shumë mirë që Allahu Xhelel Xhelaluhu ajetet e para që ja shpalli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam cilët ishin Bismillahirrahmanirrahim Iqra bismi rabbike alladhi khalaq خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم Shpallja e parë që trokiti veshin e të dashurit tonë Muhammedi s.a.s. cila ishin këto ajete, këto sure që Allahu Xhelel Xhelaluhu porosit me dy mjetet kryesore me të cilën me to arrin dituri. E para, tha lexon emrin e Allahut Xhelel Xhelaluhu. Me leximin e arrin diturinë për të ditur dhe për të u vlerësuar. E dyta, me shkrimin, alladhi allama bil qalam, ai cili Allahu Xhelel Xhelaluhu të mësoj ty me kalem, me laps, që të shkruash. Dhe me këto arrin insanit të mëson ato që nuk e diti. Të ngritet me vlerë pasi që ke i paditur dhe ke ignorant, nëse lexon edhe shkruan, ngritet grada dhe vlera e tij o vëllezër. Allahu Xhelel Xhelaluhu na tregon me këto ajete që në start, cili do njeri i cili do të angazhohet të lexon në emër të Allahu Xhelel Xhelaluhu për të ngritur vlerën e tij, për të arritur dituri, duhet që të lexosh shumë edhe të shkruaj shumë. Ato të cilën e ndëgjon sot në ligjërat në ders,
taj tjetri, taj tjetri, taj tjetri. Nesër në mësimin e shkollës tënde, te klasat e ku je, profesorin tënd, mësuesin tënd, që ndëgjon ai duke të shpjeguar, cila do lan të jetë, ajo ka diçka interes në to dhe ka ndonjë dobi, për të cilën se cili shpreh, i cili shpreh interes, nëse ai shkruan, do t'i mban mend dhe do të nxjerr sukses në fundin e atij mësimi. Cila do lan të jetë? Nëse i shpreh ti interes, gjatë shpjegimit të mësuesit apo profesorit që ai shpjegon, nëse ti i merr shënime të sendeve kryesore, në fund kush del i suksesshëm? Ai që pat interes, që lexoi edhe që shkruaj ti, edhe ai që mësoi. Kështu pra është vlerë e madhe dituria, o vëllezër, për arsye se Allahu xhele xhelaluhu kështu ka caktuar që në këtë epokë, në këtë sezon e cila jetojnë njerëzimi në këtë botë, të jenë të vlerësuar ata që dinë mbi ata që nuk dinë. Gjithherë është ky rregull. Dhe Allahu xhele xhelaluhu në Kur'an tha: "Kul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun?" Thuaj, a janë të barabartë ata të cilët dinë me ata të cilët nuk dinë? Asnjëherë. Njëri i cili din pak, pak me ditur diçka, pak me marrur nga dersi, nga puna, nga diçka që ka mësuar, apo zanati i tij, nëse ka mësuar diçka, me njëherë me atë vlerë dëshiron që të mburrët. Pse? Se diçka është ngritur më lart. Pra të Allahu xhele xhelaluhu në Kur'an, o vëllezër, ka treguar se i ka vlerësuar besimtarët mbi ata të cilët nuk janë besimtarë. Yerfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu xhele xhelaluhu tha, i ka ngritur Allahu xhele xhelaluhu me shkallë të lart ata të cilët kanë besuar nga ju, nga ato tjerë të cilët nuk kanë besuar. U shumë e qartë të secili njeri që ta kupton këto. A është i barabartë ai i cili vjen në xhami dhe prezenton në xhami me atë i cili nuk prezenton në xhami? A është i barabartë ai i cili ka besuar me atë që s'ka besuar? Asnjëherë, as në këtë botë dhe në jetën e përditshme të njerëzit kjo nuk barazohet. E pastaj as te Allahu xhele xhelaluhu në hajrat harrua edhe një herë që barazohet. A i cili ndajti kohë që vjen të mëson sot me atë i cili edhe ke mundësi dhe pastaj thua çka të shkoj atje? Vetëm me humb kohë në xhamiet, në shtëpijet e Allahut xhele xhelaluhu ku mësohet feja Allahut xhele xhelaluhu. E ato të cilët dajnë kohë për me mësuar, Allahu xhele xhelaluhu tha kështu: "Walladhina utul ilma darajat." Sa i përket atyre të cilët kanë dituri, që mësuan, u angazhuan që të marrin dituri, tha Allahu xhele xhelaluhu, ata janë shumë shkallë dallimi i tyre. Janë shumë shkallë të ngritur. Kanë shumë vlerë me shkalla dhe me grada të mëdhaja. Për ato vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet një sahabiju të tij Ebu Dherrit radhiyallahu anhu. Transmeton Ibn Majah nga Abu Dherri radhiyallahu anhu, i cili tha se më ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë kështu: "Fa ya Aba Dharr, li an taghdu fa ta'allam ayatan min kitabillah khairun laka min an tusalliya 100 rak'a." Subhanallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i drejtohet Abu Dherrit radhiyallahu anhu kështu dhe i tha: "O Aba Dharr, që të ngritesh herët në mëngjes për ta mësuar një ajet të Allahut xhele xhelaluhu, tha është më e vlefshme për ty se sa të falish 100 rekate." Një ajet me da kohë prej kohës tënde në këtë botë e devish ta mësojsh një ajet shtëpitë Allahut xhele xhelaluhu, më e vlefshme se të falish 100 rekate. Pastaj tha: "Wali an taqdua fata'allama baban min al-ilmi umila bihi aw lam yu'mal khayrun laka min an tusalli 1000 rak'a."
Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha Ebu Dherr, e të ndajsh kohë për ta mësuar një kapitull nga kapitujt e diturisë, tha është më e vlefshme, më hajër dhe më mirë për ty se sa ti falish një mirë katë. Para mendo, mendojt një kapitull për me mësuar kapitujt e diturisë të shumta, veçanërisht mësimi i fesë Allahu xhele xhelanihu vëllezër, rëndësi të madhe shumë. Statusi i diturisë i madh shumë. Mirë po interesi i mësimit të fesë Allahu xhele xhelanihu është dhe më shumë. Edhe kërkohet prej çdo musliman që ai të mëson sa më shumë. Për arsye se ti si musliman i e i detyruar të dish për fen tënde. E para mendoa të dash kohë edhe ti të prezentosh me një mezhlis të diturisë një kapitull prej kapitujve të diturisë, e ti të arrish në to vlerë të madhe shumë. Sa me i fal një mire kate, vlerë e madhe, subhanallah. Dhe më përat në të shirojmë inshallah me lejnë Allahu xhele xhelanihu, me kërkimin e vëllezërve që të futemi me një shpëgim të një librit i cili me të vërtet është një ndër libra të vëllezër e cila është shumë e nevojshme për në kohën tonë. Shumë e nevojshme që na të mësojmë se këshilla normal që dëshirojmë dhe kemi shumë, mirë po për të mësuar diçka dhe të marrim mësim dhe të ngrit niveli jonë, është që të i lëshojmë sytë tonë në librat atyre dietarëve të mëdhenj, të cilët kur pan kohën e përshtatshme dhe nevojën, ato me lapsin e çmuar të tyre shkruajtën shumë nga dituria sipas ndriçimit të librit Allahu xhele xhelanuhu edhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për arsye se Allahu xhele xhelanuhu vëllezër, mësuesin e njerëzimit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e dërgoi për të na mësuar neve dhe për të na shpjeguar librin e Allahut xhele xhelaluhu. Allahu xhele xhelaluhu në Kur'an tha kështu: "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal-hikma." Tha Allahu xhele xhelaluhu, ai është Allahu dhul xhelal, i cili dërgoi te ato analfabetët, ato që nuk dinë, një të dërguar nga mesi i tyre, që ai t'ja u mëson atyre, t'ja u leciton ajetet e Allahut xhele xhelaluhu. Dhe t'ja u mëson atyre librin, e t'i pastron ato. Për ata të cilët nuk e dinë, librin e Allahut xhele xhelaluhu, Allahu dhul xhelal zbriti libër o vëllezër që të na mëson. Allama al-insana ma lam ya'lam. Mësoi Allahu xhele xhelaluhu njeriu ato që nuk e dinë. Librin Allahu xhele xhelaluhu gjejmë sqarimin e çdo sendi. Kush dëshiron që të ngrit vlerën e vet, vlerën e tij në këtë botë dhe në botën tjetër, ai let i drejtohet librit Allahu xhele xhelaluhu dhe mësimeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do ta shef pozitën e tij si do ndryshon në jetën e tij. Allahu xhele xhelaluhu tha: "Wa nazzalna alayka al-kitaba tibyana likulli shay'" wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Tha Allahu xhele xhelaluhu, dhe na ty ta zbritëm kët libër Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tha tibyanan likulli shay, sqarues për çdo send. Edhe udhëzim, mëshirë edhe përgëzim për muslimanët. E ku arrin kët vlerë? Ku arrin kët nder? Pra të vëllezër, transmetoni më muslimi nga Uqbet ibn Amir radiallahu anhu, i cili tha: "Dul një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na ishmi ehlu Sufa, që në Sufë ka qenë xhamia pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush keni qenë në haxh apo në umra e keni pa se ajo me ka qenë me pjesë, te pjesa atje në fund xhamis një pjesë e ka ndar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam por ato fukarat, ato të varfurit, të cilës kanë pas as tre as të pije në vendet që të nëqëndrojnë aty në xhami. Edhe ju kanë thonë ehlu sufë, të njerëzit të fukarat të cilët kanë qëndruar në xhami. Edhe del një ditë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam te to dhe ju tha kështu: "E yuhibbu ahadukum, a dëshiron do njëri për jush,
أن يغدو إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي بناقتين كوماوين فبيغمبر صلى الله عليه وسلم كوش دشيران بريوش تشاي تدل تفيندي عقيقي أبو بطحان كان جين دي فيندي تنيوه ورا تريجة تسلت ينشفيلوه مالارك مدينس qytetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kanë qenë vende trege të njohura të kafshëve dhe tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush dëshiron prej jush, ayyukum yuhibbu an yaghdwa ila butahan aw ila al-afiq? Kush prej jush dëshiron të shkon te këto tregë dhe ta sjell dy deve të majme shumë të forta me vlerë. Ato përgjigjen e Resulullah, po të gjithë na e domi ato. Sikur tash me thon dikush kush dëshiron që ta sjell diçka që ka u shumë e çmushme. Ta shtu në xhami me thënë dikuja, kush dëshiron që prej tregu diçka e cila është sendi më i çmushëm, ose ndë një automjet e cila është shumë e shtrejn, edhe me thonë, kush dëshiron që të i merë dy automjetet të forta, se cili prej nësë kishte thonën, po pse mos me i marë, gjithë në i domi. Pejgamberi sa sellem tha kështu, tha, që të delë ndë njëri prej jush, sa më herët në xhami edhe të mëson dy ajetet e Allahu Gjele Gjelaluhu apo të i reciton dy ajetet e Allahu Gjele Gjelaluhu, tha është më mirë për ta se të i bjen dy deve të trasha të majme të forta. Të del dikush prej jush në xhami të shkon në shtëpinë Allahu Gjele Gjelaluhu me qëllim qaj të i reciton dy ajetet Allahu Gjele Gjelaluhu apo të i mëson dy fjallë dy ajetet Allahu Gjele Gjelalu, ma mirë për ta se sa dy deve të forta, nëse i mëson tre, ma mirë se tre deve, nëse i mëson katër, ma mirë se katër, tha ashtë sa më shumë ma i të mëson, apo të reciton, apo të ledzon, tha të ketë kish problem me numrin e deveve të cilët i cejku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam vlerë. Një ajet e ndëgjon në dërstu, e mëson dë një mesele, e mëson dë një fjallë, të cilën nuk i ke ditë, e kjo të jetë e vlerë e madhe, të duash të qohësh, të shkojsh në xhami herë, të lezësh një ajet, e ta kish kish problem të madhë. Kjo është vlerë e madhe, o vlezër. Dhe është nderi madhë. Vetëm marja e rrugës për të marë dituri, është një lehtësim i rrugës të onde për në xhennet. Kështu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hadithin që transmeton Imam Muslimi, nga Abu Hurajra radiallahu anhu, i cili tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha: "Men selaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu tariqan ila al-janna." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Kushdo i cili ngritet dhe përpjeket për të shkuar, për të mësuar dituri, ai cili angazhohet e lën ndoshta kohën e tij të shtrenjtë për të dalë, për të mësuar, ku shkon sët, valla kishte ders filan xhamin, për shkoj atje të mësojmë diçka. Ku shëndjek rrugën që të mëson dituri, tha pejgamberi Allahut, ja lehtëson në Allahut Xhele Xhelaluhu rrugën ati për në xhennet. Para me ndohë. Dhe tha pastaj pejgamberi sallam, wa me gjtema kaumu fi bejti min bujuti Allah, jetë lu në kitab Allah, wa jetë edarasu në bejnehum, illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nuk tubohet një popull ndonjë mezhdi ndonjë xhami shtëpive të Allahut xhel xhelaluhu për të mësuar ndonjë ajet të Allahut apo për të recituar, për të lexuar nga libri i Allahut xhel xhelaluhu, tha vetëm sa tetos bret qetësimi. E dyta, i ka plën mëshira Allahu Xhelel Xhelalu. Lusim Allahu Xhelel Xhelalu që Allahu Dhul Xhelal të na ka plën gjithve me mëshirën e ti. Këto të cilët jemi të buar në shtëpit Allahu Xhelel Xhelalu. Asë njëri nuk ka qëllim tjetër vetëm se është orë diçka të mëson për fejës Allahu Xhelel Xhelalu. Se cili ka angazhimet e veta. Mirë po ndonë ko që të mëson për fejës Allahu Xhelel Xhelalu. Lusim Allahu Xhelel Xhelalu që të nazen mëshira e Allahu Xhelel Xhelalu. Dhe qëtësimi në vlezër e vërejni se cili për jush. Prezenca jote që prezenton në xhamin shtëpit Allahu Xhele Xhelalu, se cili mund këto ta dëshmon se ai e vëre një qetësim shpirtin e tij.
kohën e vetme të cilin janë danë shpirtit tonë dhe vetë vetës, rotullojnë ata i kaplojnë me laqet, me flatrat e tyre. Dhe pasta i thaua, dhe kja rahumullahu fimen inde, i përmend Allahu Gjellë Gjellalu hu, të ata të cilët janë të Allahu Gjellë Gjellalu. Kua kje po këtë vlerë? Të të përmend Allahu Gjellë Gjellalu hu, mburët Allahu Gjellë Gjellalu hu, të livdronë Allahu Gjellë Gjellalu hu, të krijesat të cilët janë të Allahu Gjellë Gjellalu hu, krijesat të mdoja shumë, e të të përmend atje, të të a i shefat të robrit e mi atje, në dunjosët kanë do kohë, kanë dalur në xhami për të mësuar apo për të recituar ajete fjalë të Allahut xhelel xhelaluhu. E kjo është vlerë e madhe, vëllezër. Me të vërtetë është nderi i madh. Se tha Allahu xhelel xhelaluhu në surën Taha, dhe vetëm në çështje që urdhënon pejgamberi selam, që të kërkon me bollëk, të kërkon shtesë, të lyp sa më shumë, është dituria. Tha Allahu Gjellë Gjellalu duke ju drejtuar në surët Taha, pejgamberi s.a.s. tha, wa kur rabbi zidni ilme, thuaj, ja Muhammed s.a.s. o Zot, më shto sa më shumë dituri, më jep sa më shumë dituri. E kjo, vëlezër, është mësim për ne, që na të gjithë të lutmi Allahu Gjellë Gjellalu, o Zot, më jep sa më shumë dituri, o Zot, më dhuro sa më shumë dituri, për arsye se është obligim fetar që se cili musliman të mëson nga dituria. Një hadith që e transmeton Ibn Majah nga Anas ibn Malik radiallahu anhu, edhe pse kënd hadithin disa prej dietarëve kanë bërë tërdobët, dikush e ka bërë sahih, mirë po ajo dobije me të cilën rjedh, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, talabul ilmi faridatan ala kulli muslim. Të kërkuarit e diturisë është farz për se cilin musliman. Se cili ka nevoj që të mëson për fejnë Allahu Gjellë Gjellalu. Se cili ka nevoj të mëson diçka. Për ati Mahmedi Rahimullah tha, është obligative për se cilin musliman që a i të mëson se si ta falë dhe namazin e ti. Të mëson pak për ibadetin e ti, të din se si ta krynë dhe ibadetin e ti, të din si ta jep zekatin, të din se si ti i krynë obligimet Allahu Gjellë Gjellalu që Allahu Gjellë Gjellalu i ka kërkuar nga ne. Nëse nuk mëson, nëse nuk din dhe nuk pyet, nëse nuk lexon dhe nuk shkruan, nëse nuk ndëgjon dhe nuk mëson, si do t'i dish ato? Për ato vëllezër është e vlefshme shumë. Edhe më për atë na zgjedhëm inshallah që na të shpjegojmë inshallah nga kjo libër e cila libra vëllezër emërtohet me titullin të cilin e ka emërtuar autori Hurmatu Ahlul Ilm apo el-i'lam bi hurmeti ahli l-ilm u l-islam. Hurmetu ahli l-ilm është shenëtëria e djetarëve. Apo titulli tjetër, el-i'lam bi hurmeti ahli l-ilm u l-islam. Informimi apo lajmërimi mbi shenëtërin e njerëzve të dijes dhe të muslimanëve të islamit. Me të vërtetë, libër o vlezër që është shumë nevojshme. Ose në përgjësi hoxha këtu në këtë libër ju ka kushtuar shumë ndershmërisë dhe shenjtërisë në veçanti dietarëve, kurse në përgjësi nderit dhe ndershmërisë të muslimanëve. Është shumë nevojshme o vlezër në këtë kohë që me të vërtet numër të islamit dhe të muslimanëve shohim shumë, mirë po na mungon një send e cila është shumë e rëndësi. Morali, respekti, nderi, edukata, rujtja e nderit të muslimanëve, na mungon shumë në këtë kohë. Dhe më për këtë hoxha ka kushtuar shumë rëndësi në fillimet e kapitujve të ti në këtë libër, ndaj ruajtjes së ndershmërisë dhe vlerës së moralit të mirë ndaj muslimonit, përmirësimin e unitetit, e problemit që ndodhë dhe prishjes së muslimanëve mes veti, cilat u shkaqet, cilat janë ata problemet, dhe më për atë që në start në kapitullin që ka filluar inshallah do të fillojmë me shpjegimin e saj, është që është drejtuar direkt
me ato e cila është shumë problematike për mirësimi i unitetit mes muslimanëve. Shkaqet të cilët e prish, rujtja e nderit, vlera e moralit të mirë dhe sjellje së mirë në mes muslimanëve, cek dhe smundje në cila është një smundje shumë e përhapur të ne, edhe të gjithë, njerëzit dhe të musliman dhe të hoxhallarët, smundja e gibetit, mos rujtja e nderit ati tjetrit, e kështu me radhë, me të vërtetë të vlezër libër që do të shikoni dhe vetë, se çfarë dobija shërjedhi nga kjo libër, autori kësaj libër është Muhammed ibn Ahmed el-Muqaddem, Muhammed ibn Ismail el-Muqaddem, hoxha është ende gjallë, që e ka shkruar këtë libër. Ka lindur në qytetin e njohur të Egjiptit, Iskenderije, në vitin 1952. Tash gati, dhe me thoni, ka 72-3 vit, apo. Lusim Allah në gjelë gjelë që Allahu dhe gjelë t'i e pjetë të gjatë edhe shëndet të plotë. Por subhanallah, Allahu gjelë gjelë në njetën e këti njeriu i ka dhuruar sukses të madhë. Që me të vërtet, lapsi i ti, kimiku i ti, cili shkruan, penda ti, cili ka shkruajtur, shkruan me një metod shumë të fort edhe shumë ndikuse. Sikur rruga dhe metoda e Ibn Qayyimit rahimullah, që është për dietarëve të shquar, dhe Ibn Xhauzit, siç dhe Ebu Ishaq el-Huajni, një muhadith i njohur, i cili është ende gjallë, lusim Allahu xhalla xhelalu që ta ruan dhe ta shëron, ai tha, për këto tha, metoda e tij njëri i cili shkruan me të vërtetë, tha, është sikur Ibn Xhauzi i kësaj kohe. Dietari i madh Ibn Xhauzi me librat e tij nuk mrin njeriu ti lexon, sa ai ka shkruar, nuk kemi jetë ta lexojmë librat të cilët i ka shkruar. Për fe dhe për din fulmi. Subhanallah, e këtë metodën e këtij hoxhe që ka shkruar këtu dhe ka shumë libra të cilët ky i ka shkruar, Allahu xhalla xhelaluhu i ka dhëruar, o vëllezër, me të vërtetë një sukses të madh. Që çdo herë që është kërkuar te muslimanët diçka e nevojshme për ndonjë meselë, për ndonjë dituri, ky ka shkruar, ka ligjëruar e kështu me radhë për ato nevoje të cilat janë muslimanët. Dhe me të vërtetë nevoja e madhe shumë për të ditur na si musliman ndershmërinë, edukatën, respektin, edhe të mësojmë së bashku, edhe të marrmi mësim dhe të ndriçojmë rrugën tonë dhe jetën tonë me të vërtet nga kjo libër, o vëllezër. Librat që ka shkruar ky janë të shumta, por më të njohura të cilët janë si libra me të cilën njëra prej tyre Fiqhul Haya, e cila nuk bezdisëm asnjëherë duke lexuar në ta nëse lexon. Ajo është jurisprudenca e modestisë, jurisprudenca e turpit. E ka shkruar një libër vetëm për turpin, për modestinë, se si duhet, ku duhet një musliman e kështu me radhë. Inshallah ndoshta i vjen rradha ndonjëherë me shpjeguar dhe me marr mësime prej asaj librës. Dhe është libër Audatul Hijab, e ka një libër Limadha Nusalli, pse falemi. Ndoshta inshallah ndonjëherë këto libra shpjegohen, me të vërtet janë shumë të dobishme, o vëllezër, që të marrësh dituri prej librave, merre dituri. Normal, derset janë me këshilla shumë, këshillat janë kështu lloj-llojshme dhe kemi ndëgjuar, por nëse i hapmi kopertinat e librave edhe i hapmi sytë tonë që të lexojmë në to, me të vërtetë në ta merë dituri edhe merë mësim për se cili për shpirtin e vetë. Dhe kjo është me të vërtetë shumë e dobishme që Allahu xhalla xhelaluhu je ka dhuruar ti hoxha, inshallah do të jetim së bashku me këtë libër që në fillim inshallah me lejen e Allahu xhalla xhelaluhu lusim Allahu xhalla xhelaluhu që Allahu dhul xhelal t'ju shpërblen juve që bëtë sabër dhe durim. Inshallah do të mundohemi që mos me ju bezdisur, mirë po nga dal, kjo ishte si një hyrje e nevojshme që na kemi nevoj në gjatë asajt e cilët jemi ndërprer, e nevojshme shumë që të dimë vlezër një rëndësi të madhe dhe statusi diturisë e cila është me të vërtet shumë e kërkuar të ne që na të mësohemi dhe të dimë. Lusim Allahun xhalla xhelalu që Allahu dhul xhelal të na jep sukses dhe të na jep bereqet dhe Allahu xhalla xhelalu t'ju shpërblen me të mirat e tij që ndoj të ku dhe bëj durim këtu në këtë prezencë. Allahu ju shpërbleft, Allahu ju nderoft. Inshallah pra shihemi në derset e ardhshme çdo të shtunë pasjacis me shpjegimin e librit, pra ndeshmëria edhe ajo e cila është shenjtëria
e dietarëve apo shëntria e një muslimonit dhe të njerëzve të detyrës dhe të islamit. Allahu i shpërblet, Allahu nderoftë, aqulu qouli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.